Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit në këtë të premte të datës 16 korrik 2021. Mirëmëngjes atyre të cilët e kanë filluar fundjavën qysh mbrëmjen e djeshme. Mirëmëngjes Sibora. Mirëmëngjes, mirëmëngjesit të gjithëve. Kjo që sapo the binte gjë mbi mua jo, apo? Jo, jo. Jo, se dhe unë ndjeva veten të përfshirë në këtë që the, sepse e nisa dhe unë që ndje po fundjavën. Po. Dhe i qa ore, se dhe unë e njësa që dje e fundja. Edhe zbatë më ora 6:30 dhe i në 7 mas dite, kam bërë jetë natë. Jetë natë. Po, po, po. Mirë mëngjesë, Romina. Mirë mëngjesë, edhe unë tentova për jetë natë, po më duri gjumë i rrugës. A, po, mirë, në regu. Po, mirë, ka pa njeri, endri gja fundja, po gjithë në jetë natë. Endri, mirë mëngjesë, endri ka audiencën e vetë speciale. Që nuk bën jetë natë. Që nuk bën jetë natë. Atere, e kemi target grupet të ndryshme. Pyetja është, për çfarë diskutoi Endre Gjafo dje në mbrëmje? Na shkruani në faqen abcnews.al. Nuk ka nevojë, ka qenë Agim Baçi e Edvin Kulluri ka diskutuar për ndryshimet statusin e PD-s, statutin e PD-s dhe mbledhjen e arshme të Qillit Kombëtar. Tani kështu në mënyrë sipërfaqësore pak a shumë edhe i ndoqja, duke qenë se e kam aplikacionin abcnews.al të shkarkuar në telefon dhe nga shoci në shoc, vin lajmet nga shoci në shoc, unë shihja se ç'ndodhte në ABC. Po. Dhe mirë e ke bërë në fund fare, sepse njeriu duhet të jetë gjatë gjithë kohës në korrent. Për shembull, Margarita op Endri. Margarita është lloj kokteilit, mos mos ta keq kuptojmë, do. Endri është i vetmi, po i vetmi njeri që çohet në mëngjes dhe na ndjek. I vetmi? Po. Për, është nga kolegët flas, nga kolegët. Ah, nga kolegët. Dhe madje edhe edhe po të tjerët s'na duan apo çfarë? Unë nuk futem në koment, po di arsyen përse Endri në ndjek që në mëngjes. Cila është? Nuk jam unë. Me gjitha të, edhe Endri është i martuar, si që jam dhe unë, pra edhe i e kuptonë që njeriu duhet të përshtatet, jo vetëm në bashketes, po dhe në kufizimet që lindin nga ndërtimi i foles tënde. Po mirë, na e bësh më thjesht, ne të tjerëve që ende nuk kemi martuar, a tregoni një kufizim me shembull, ju lutem. Do martohesh ti? Po, nëse është kufizim, harroj jetën e natës ditë. janë disa. Do nis jetën e natës 6 pas ditë pastaj. Na thoni një kufizim. Një kufizim. Jo pse të ta them unë, ta thot video, por do të ja një marrëdhënie. Mirë, se kam audio dhe video. Po, një marrëdhënie në çift. Çfarë do thot martesë? Jure. Ka bërë shaka. Shaka. Jo, edhe unë jam shumë dakord me ty që ka bërë shaka. Por, nëse shaka në bën ajo, quhet. Po, nëse bën ajo. Nëse ai do bëndet një gjë, kafsh. Do ndeshajnë punët. Është krejt ndryshe. Pra, në një farë mënyrë... Shakaja me mërë tjetër kontekst, pas taj. Po. Dhe sot nuk e di pse e kemi zënë me njërës të martuar, për shembull, tani do flasim për Udina Magjistarin. Po, për çfarë do flasim? Çfarë ka bërë Udina? Jo, s'ka bërë një gjëma, ato që bën për herë, dhe më thënë, ka pasur probleme me lidhje Skype, jo që, jo vetëm Udina, e kemi pasur të ne. Të gjithë e kemi pasur këtë problem. E kemi hequr në në lëkur. Vetëm se shokur, ty nuk tesin lidhje Skype, nuk është se mërzite shumë. Mua më zë një angë, dhe më meret prima. Kalon ko. Po së është momenti më i mirë, gjithë vëmëndja është aty për te intervista, op e marë unë vëmëndja. A, si gjithmonë, bota rëtullohet rreth dhe egocentrizmi, është një duguri që lindi... Në nivellet të frikshme. Para 20 e ca vjetësh bashkë me Sibon. Me gjitha të letëshojmë se si profesionistët e vërtet reagojnë kur lidet e Skype-it nuk funksionojnë. Për shumë, një nga profesionistët që më zë meraku t'ja shoj emisionin me shnime, është fevziu, apo jo? Fut materialin 12. Po jo pra se kjo është 16, a, jeni këtu, a ku jeni? Pra ndaj do të transmetojmë tani materialin numër 23. Bukur, prej sa kohë është ke që po punon për këtë projekt? Fjolla, Fjolla, provo ta rrotullosh telefonin, sepse... Këthej dhe njerë, sepse je me kokë poshtë. A shpregu? Jo. Rotulloj dhe njerë, provo, nuk e di, gjenj një më një ashtu. Okej. Ashtu kej tash. Tani e më mirë, tani e më mirë, po ju aqë mirë sa që ishe në fillim.
Ajo është për balans, kupton? Nëse ullet njëra, ngrije tjetra. Ne, kupton. Më të japim dhe njëra. Më pëlqeu shumë. Bukur, prej sa kohë është ke që po punon për këtë projekt? Që tre Fjolla, buri. Fjolla, provo ta rotullosh telefonin, sepse kthe edhe njerë, sepse je me kokë poshtë. Ashtë bëjdo? Jo. Rotulloj edhe njerë, provo, nuk e di, gjenjë një më një ashtu. Okej, okay. Tani e më mirë, tani e më mirë, po ju aqë mirë sa qishe në fillim. Koka e teleshikues dhe këtu. Një mrekulli, dhe pastaj ankohen njerëzit që i zë makina. Halle, halle, kjo dhynja. Ka ndodhur deri në këtë far pike. Halli, hallit nuk i ngjaj. Jo, ne mund na ke ndodhur shumë gjëra, domethënë, por në kryti kena pasën vend. Kjo ka shumë rëndësi. Tani, ne kemi një konkurrencë të cilën nuk e thuajmë dot. Domethënë, këtë do ta pranojmë. Që është bashkimi. Bashkimi është një mik e emisionit, unë dëshiroj shumë të aftoj në emisioni, kam bërë disa ftesa, që do të që aji në atorë është në emision për vetët, dhe këshu që nuk... Edhe mik edhe të pas ka refuzuar? Jo, nuk me refuzon, do më thotë të t'i lidhim programet bashkë. Si t'i bëjmë me Skype në distancë? Po, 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 por tha kokë për mbysët. kemi dhe halë që të zbresim flokët poshtë, do kjo është e gjitha, por bashkimi ka një punë shumë të vështirë se ne. Të kam thënë për atë pjesën e telefonatave, po s'më këtë dëgjuar. Dhe tani po më prishet më ndenë, si po mos në basë këtyre telefonatave të fundit të bashkimit, unë mendoj që sezonin e arshëm ti të hapesh një seksion vetëm e telefonata që ta udhëheqësh vetë. Ma dje, edhe emrin mund të bësh bashkime. Bashkime? Po, po. Më pëlqenë. Bashe. Ose mund të bësh në italisht, lunita. Më pëlqen. Ose në anglisht, united. United. Po, pra, po. Edhe mund të them edhe një gjutë tjera. Kemi ka shumë versione për këtë. Bashkime calls. Duhet... Duhet me nduar seriosisht kjo pjesë. Qëfar ka më shumë bashkimi që... Asgjë. Ja, për shumë. Na merë audiencë. Ja, për shumë, le të shojë pse bashkimi na merë audiencë. Urdroni. Ata për mjesë. Mirë mëgjes. Mja për qitë është të hajënë. Urdroni, flisni. Mja për qitë bëshkimin, alo. Bash po flasim, zotëri, urdroni. Ja, ja. Presim di këtë jetër atere, që është pak me i ftiluar kur merë në telefon. Se nuk e besoj njerëzit, ma. Gjithë ditë e gjithë a gjë. Qëfar do ndaj të tregon të zoti bashkim, që të beson të që ishte zoti bashkim? Bashkimi nuk ka nevoj fare të bëj asë një loj ekstravagance për të të rejhur vëmëndje në publikut, sepse ka publikun ekstravagant, do më dhe kjo është pak, por e sigurt. Nuk është bashkimi si Albani, i cili dje ka tentuar të vesh taka, vetëm e vetëm që të reflektorët e medias të shkonin të kaji. Shiko, taka është shumë pak të thuash, qizme me taka. Që është rrugë më gjatë për të... Ato janë si pantalona e taka sa ndëri këtu. Ishin mbi gjurë qizmat. E kuptoha. Kishin balerini në Ervis Likmeta, i cili është balerini i parë shqiptari, i cili mund të kërcej dhe të performoj mbi taka. Taka po, tak, jo lafe. Taka kaqë. Edhe Albani pastaj, i cili... Kërkojmë urgjensën e spitalit Amerikan të niset në shpinë e moderatorit Alban Musa, sepse nuk po i heqë qizmet ka që qëtë. Do shta ka nevoj për një ndim të specializuar. Me sa pun? A, nuk i ka vajtë mëndje të rikëtu, nuk ka eksperiencë të qizmet si që mund të keshti. Leta ndjekim kolegun se qëfar torturë ka heqër vetëm e vetëm që të shtoj një shikues për shumë. Edhe i prap e ktheu tek telenovelat. Është gjithë kjo, është e vështirë për ta veshur? Me pasion. Me pasion, të vendosë, të fusë, ah, se stale asë barë, ku të fusim këmbën, o zëti matë. Jepi, jepi. Për të ndimoj, që kërvisë. Atere. Jepi pra, jepi. Nuk... Para punës nuk duhet të agjitohesh, sepse në gjithë se agjitohesh dhe nuk futet kur. Me vërte? Po, jepi o repon, pës jepi.
Shtypi? Po nuk, nuk dhe hyn. Ke vesh edhe çorape shumë trasha. Më vërtet? Nuk hyn. Një. Jo, nuk hyn. Nuk hyn. Lore. Nuk më heci kjo gjë, janë në rregull. Po mos më mos më po. E zeza, gjithë kjo tak. Pse s'është e vërtet? Po jo, më motor e ke gabim. Motor. Dhe tani e kuptova pse nuk i hecën Albanit. Pse? Është tipi agjituar. Dhe agjitohet shpesh. Vesh çorape trasha. Po, po, po. Po, është miqi është i agjituar, po është edhe kaveriu. Çorapet i kanë gjithmonë të trasha, domethënë është e sigurt. Po mos ishte i agjituar, ishte futur me një. Pse thashun Alban? Po pse zveshje i pal çorapet holla që kishin hyrë më kollaj çizmet. Kisha thonë pa prerë tha. Okej. Okay. Pas pak, do të kemi titujt kryesor të gazetave dhe pas taj një edicion të rallë dhe lajmesh nga Sibora Bitri. Dora vetë. Okej. Okay. Dhe do të kemi më tej, pas taj tëftuar në studio, Julian Qelen. Lazim Latifin. Dhe Arman Gjokën. Të trej janë lojtarë të superkombëtare së kuqezirë, skuadra më e re kombëtare e futbolit të amputuarve dhe çunat kanë pasur debutimin e parë në misore me Greshin. Rezultatet, nuk po i them, doja u lë atyre t'i thon rezultatet. Okej, okay, domethënë ka fituar apo jo? Nuk po i them. Nuk po i thua. Nuk po i them rezultatet. Po të kishin fituar dhe kishin thënë, meqense s'kan fituar, po e mbajmë suspans. Pastaj kush e mban mend Agron Vukën, i cili ishte personal trainer, por në të njëjtën kohë i apasionuar pas arkeologjisë dhe etimologjisë. Ai ka një ide të tillën për gjuhën shqipe, për lashtësinë e gjuhës shqipe dhe bazohet pikërisht tek mëlçia etruske, të cilën shpjegon vetëm në shqip. Për të na ndihmuar në shpjegimin më konciz të kësaj ideje, do të kemi edhe nga Pogradeci Agron Dalipajn, i cili lë pushimet vetëm që të ndërhy në këtë moment të programit. Me që ti kërkove backup, ta sol. Po pra, duhet pa tjetër, sepse të dy do të na shpjegojnë që pse Shqipja është nëna e të gjithë gjuhëve në botë. Do të thonë, këta kanë një bindje të madhe, madje Agroni ka shkruar libra për këtë. Libra të cilat Akademia e Shkencave... Cili nga Agronët, se të dy që kanë Agron. Agron Dalipaj. Akademia e Shkencave, parësisht ai kërkon një debat publik, nuk pranon të debatoj me të, po do të zbërthejmë gjatë lidhjes. Dhe pastaj të flasim për rock and roll. Për blue jeans and rock and roll, pra nga kam vesh jeans. Tjilë, por nga Italia do të kemi Pepa Mariti Band. Është një grup fantastik rokeresh, arbëresh, dhe këngët popullore shqiptare, për shumë 25 gërshetat, i kanë këthyre në rock, dhe është një version super wow, për fix për mua. O me 25 gërsheta, ti numurova pa fjeta, moj lajle, moj lule, e sa e bukur moj që më je. Është nevojshme edhe për disa ovacione. Kishte një gjë që nuk shkonte sot, po ta njoh sistem mua. Jemi në rregull. Po po po. Okej, faleminderit. Pepa Mariti Band, do të kemi Angelo Conten, i cili është vokalist dhe në kitar artistike, akustike, gjithashtu Pino Murano. Dhe violin është Pino. Ata do vinë për koncertin në Shqipëri, flasin shqip apo italisht? Flasin shumë pak shqip. Shumë pak shqip, domethënë i dim, fjalët e pista i dim. Dhe po si ditën dua mësojmë se po pra po pra po pra. Në këndin e kuzhinës ditën e sotme të dashur miq, Florenca nuk do të jetë. Sepse është e premte sot. Sepse është e premte, po. Dhe çdo të premte Albani ka ftuar shefa të ndryshëm kuzhine, sot do të jetë Agron Sefaj, emisioni që ka pushtuar nga Agronët sot. Kemi tre të tillë në vetëm një puntat, më pëlqen. Edhe mua shkurt Agron më thrasin. Mëngjes Agron Llakaj. Levrek Al kartoqo. Al kartoqo. Ose kartoqo. Okay. Çfarë është kjo? Është levrek në letër alumini. Po se thoshin do të letër alumini, po na mundojnë që në mëngjes. Ose në letër. Në letër. Levrek në letër. Mund ta bëj edhe me letër furre, para se si e ka... Konceptuar, menduar, po. Spageti carbonara. Tu të ishte ala carbonara. Ala carbonara. Okej, po
Nëse, spageti është pjata tipike e Romës. Këto kjo lloj spageti ka një lëvizje të personazheve shumë të njohur publike italiane për spageti alla carbonara. Si bëhet spageti alla carbonara? Dhe gjithë kjo lëvizje në fakt është kundër amerikanëve, të cilët mbasi bëjnë sipas tyre spageti alla carbonara e fuzin pa ketchup sipër. A, nuk duhet. Nëse jurikim, mos u mërzit, se nuk e kemi personalisht gjithmonë me ty. Spageti ka qenë në qendër të vëmendjes në këtë europian. Spageti dhe pizza, për shkak të italianëve dhe... Nëse, duhet them që janë shumë të shishtë. Dhe si çdo të premte... Doktores Albana Daka, nutricionistja, do flasin sot këshilla për personat të cilët vuajnë nga refluksi. Pra të gjithë pjesën e dytë të emisionit, dhe të fokusuar pikërisht kjo pjesë e shëndetit, ku gjithë interesuarit cilët vuajnë nga refluksi, mund të ndjekin disa këshilla shumë të vlefshme nga doktoresha Albana Daka. Nga shpjegimi, u mora vesh që ti nuk e di se çfarë është refluksi. Prandaj. Refluksi është ajo, kur stomak dhe... Uth, i themi. Si? Uth, një formë, uthi. Urth apo urth? Urth. Urth. Ok. Pa, rëja bie në dialektet ndryshme. Ok. Pa, mund të ngrish pak zërin tutem urdhro dhe... Jo, sepse tani kam pyetur kryesor të gazetave.